E, aty më qëndron. E bon ti mik. Pa Mirë, mirë. Ah! Ti këte na balli ber, na balli, na balli, na balli ber. Me një, me mbushe i dorë ber e mund balli. Si si bie djali, si është të me krem, e. Ah, lere, mos e lëviz. I shket. Kiste e kapte se lënë i qartë. Jem vetë. U me gjithë e si i kua i kapte i Fol, si që e, po si që bote, e një të mjekët. Nuk ikën me valla, nuk ikën me nga fytyra. Se e bëra me gjalp, e bëra me gjalp. Të rrezikoj me duke me fjalën me Luan. E? A do Luan me duke, që ta mbyllësh darkën. O, zoti madh. Pjatën duke. Do Luan ta mbyllësh me pjatën. A kemi doreza çuna, o mendi bie këtu, kush ka dorezë? Se duhet doreza për sort, Po blej, po. Oh, po më djeg syri Po valla. Luan, do ta bëj me pjatën Luan, me Luan që ta fitosh. Mendi bi, je këtu, ke. Ja një sekundë la. Me ça ta bëjmë? Që të marrim Luan, që ta marrësh ti Luanin, duhet me pjatën. Hajde me pjatë, ço e lojmë. Do thyesh pjatën në kokët, kështu. Bam! Me Luan, do i gjuni Luan, profesor. Do i gjuajmë Luan. Lojmë. Okej, ha. Me Luan. 15.000 pikë, po. Hajde. Mendi pikë e dorez, çuna dhe goca, të gjithë në loj. Do thyej Po, çuna, pjatën do marrim në shesh Luan. të kokës, atë pjatën që ndezi me Si çakmak. Luan, Luan, gjë. Mos i shini motrën. Pullën e gjithë. Të gjithë në loj, çuna dhe goca. Kjo loj duhet. Unë i Thyerja e pjatës duhet, më prishe dorezat, po nuk i prisha kot, i prisha se na dujshin. Kjo loj duhet, thyerja e pjatës duhet. Po çunë më thyer pjatën po. Jesi pak më Thyerja e pjatës duhet. Po dënimet si burrat, vllai. Çaj ka. Thyerja e pjatës duhet, thyerja e pjatës duhet. Po, Luani, Ndaj, duhet, çuna dhe Luani. goca, futuni çik në loj. Luani, duhet Luani. Ka mundësi të goditi herë dy. Oria, çuna, goca, futuni pak në loj, në loj, në loj. Ka mendi bi, por për pastaj dorezën, jo tani. Doreza për pastaj, jo tani doreza. O, tope! Unë e shtyre Të giftë dy, të giftë dy. Çuna ndihmojeni çik topen, çuna dhe goca. Kështu valla. O çada. Loj me thyerje pjate në la coca. Po, kena në kërë. La coca di lungo pjata Hajde, ba. ma gjuni në gjë Po, valla. çik like shif shamba. Mendi bi dorish gati dorezën. Kur e doni dorezën? O dope kur ta hedhim dorezën? Ta tani apo në fund? Foli lojë, kështu shumë. Lozi merr tresh tani hedhim në fund dorezën. O çuna po. Lozi merr tresh tani dhe mbajmë dorezën për në fund se një dorezë kemi. Me pjatën, as like, as i gjë. O Qenë. çuna, e kemi me Luan, o çuna na Tani gjuni ne në tresh gjë e valla. dorezë. Na merrni një Luan apo. Okej. Hidhe dorezën kur të hapet erë tresh. A kena dorezë? Na bëni që na. Foli lojë, Tap tap, o çuna, bëni që Okej, tap në tap për rregull. 1 milion valla. Katër veta. 1 milion, bëni që tap tap, bëni Katër tap veta, tap. katër veta, katër Ecë me veta. çuna. Do të vërë, do të vërë. Mendi bi Po, na në merrni një sekondën lojë, 30 të herë treshit do hedhësh dorezën. Shif shamba, futuni atë Edhe një herë. veta se e marrim. o, po. Tre katër veta, tre shif motrën pjata, shtym lojë pa fund. O çuna, na merrni një lojë valla, çuna e linja. Hidhi ujë, avet, hidhi ujë. O çuna, e kemi me Luan, o valla. Hidhi ujë, hidhi ujë. Mendi bi në sekondë 30 dorezën. T'ja marrim i Luanë, po Në sekondë Ecim me 30. like, çuna, ecim të ma çuni 1 milion valla, ecim të me like, ecim me like, gjuni e çuna. Kur të ha, kur të vej sekondë 30 tani hidh dorezën. Po çuna, në tre, çuna, po thyer me pjatën. Fut në pak. Na gjuetën i Dorezë. Në tre, në tre. A keni dorezë? Çuna, fut në pak në tre, zë. Mendi bi dorezën, çuna, goca, të gjithë për 3 për 5. Për 3 për 5. O tope! O, stop me usa, për 3 për 5, çuna, për 3 për 5, për 3 për 5, çuna goca. Çuna Eci me like, eci me like për 1 milion. Bëni 3 like ja çuna. Për 3 për 5, çuna, për 3 për 5, Nuk merret loja me like, për o 5, lum. për 3 për 5, për 3 për 5, për 3 për 5. Atë jemi. Ty janë njëri. Ah. Ua dope. Çuna shkojmë për 53 pikë, shkojmë për 53. O burrel. Sa i po. Shkojmë për 53 pikë. Ore pe qens. Çe ti E gjuni që e kiq, po ku ti gjë unë? Ja foli lojë këto dy. I shkruaj komente, foli lojës. La Piata. Po thyet, o thyet, pra një gjë, thyet. Thyet nuk e pra. Dridhet nga dridhet, i fut një pjetë, një lugë. Dridhet nga dridhet, do një lugë E, tjetër. kush ve bast me mua se në herë të parë s'ka mu thy. Kush ve bast? Do me bas tani se kur thyet pjata. Goditje e parë, e dytë apo e tretë. Ha, me bast e pro. Unë them që ai do ta thyet direkt me të parën, se po i ra kokës dhe nuk thyet me të parën, e di pastaj që do ta ketë vështirë. Dhe unë them ai ka për ta thyer me të parën. E sigurt. Un un kam dyshime që t'ja bëj e para gyp. Kështu gyp. Jo, jo, unë them ai do ta thyet direkt me të Unë parën. kam Pa, pa. dyshimin, unë kam dyshimin se do hanin ai goditje në fund të lojës, edhe s'do e dini ku nga i. Po çuaj që i ro. ka shpejt dorezën. Shikoni lojën, shikoni lojën. S'ka mundësi, po njeri mua valla. Shikoni lojën, çuna, shikoni lojën, shikoni lojën, shikoni lojën, shikoni lojën. Po çuna, futuni e gjikun. Shikoni lojën, çuna, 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 lojën. Ullë i dorës tjetër, kush ka i dorës tjetër? Ullë se ndoshta na ka ardhur njëri këtu na bën ai surprizë. Shikoni lojën, o çuna. 20000 pikë janë. 20 janë për momentin azër, se nuk është e thënë që mbyllet me 20. Ullë i dorës, Të ta flojshëm me 700 pika valla. Kujdes vendin çuna. Ë, ë, i dhe ujë. Çfarë bëhet Që çuna? deri më të futme, O dope! pas ka qenë me të futme profesor. Po, po, me të futme, me të futme, se jeni ju cop cop, kush ma ka fajnë? Rri se pas se nuk po marr doreza vlla. Lem rahat, se se ç'pas ka TikToku me mua në gjë personale më duket. E para kam edhe shkrap, unë t'jap jetë. Ashtë. O dope! E, nuk bëhet për 700 pikë, vllai. Ore Aver, a ka mundësi e vlla? E, po Aver, nuk kam fajon se ti merr 700 pikë vlla, unë marr 20000. Çfarë faj kam unë? Tani, Po besor, ti nuk bëhet me 700 pikë. Lungo, dënimi është dënim vlla. Këtu te unë kanë investuar, çfarë faj kam unë tash? Nuk bëhet. Bëj dënimin 100 mua vetëm tani bëj pjatën në kokë edhe mbaron filmi. Një sekond punësh. Në herë të parë s'ka me thy, unë jap jetë. Unë jam i sigurt që ka hajde bas 500 për një drek e thyen për herë të parë. Po gjithë Unë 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 them me para kam e dal shkrap. Me fjalë ka për ti kështu do ti. Krap. Po besor, po bleni ti ku shikoj çik këtu. Çfarë pjatë këto janë pjata shikoj çik. Këto pjatat janë prej Po. gjelqe, gjelqe kjo. Po pra, Jo, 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 ka pa të porcelanit Është që kishe. gjelqe, nuk ka. Atë që kishe çfarë o lungo. E atë. E kisha më pirë më shumë. Ai ajo thyet. Pes ka, pes ka çuk. Pes ka çuk mor por. Ajo e ajo e para që që nxive Jo, jo, çfarë. aja, porcelan, aja, aja, aja thyet, aja që ka bluja. Jo këtë të madhe nëse është gjitha ajo, tallesh ti valla. Atë që kishe çfarë vlla Jo që të madhe në valla. Ore lungo, E te, merr, o lungo. ore lungo, merr një E te, pjatë e lungo. thyë qi motrën o burr. Blun, blun, blun. Të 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 isha unë që të Ore po, është gjelqe o valla, është gjelqe o valla. Ore lungo, merre një edhe bau. Nuk kam liftera. Nuk ka pjata mor çata marr. Ore janë lungo, prej është gjelqe merre, o valla. ore lungo, merre një pjatë e thyë, mbaj të ndimin o burr, mos bëj kështu tani. Mos edhe publiku thot po këta po tallën thot me ne tani. Falja një këtë dënim, o profesor. Ore ja, ore aver. Ta valla, nuk fal dënime me o valla. Edhe bashk po lozëm ta dish nuk fal dënime. Pret, pret se pa haj 100. Mund mos ta bej, e kupton, thot unë nuk e bej dhe ikëm, po unë për të falur nuk fal me valla. E Prita kupton? një bukun, prita një bukë. Po do të bie në kokë të keq po e ngre bukur, po le çik për më vonë bukën. Ore direkt, ja sa të bëj dënimin. More po, nuk ka pjata më vlla. Po s'ke s'ke pjata e logo, hajde merre pjatën. Hajde. Prit dal jashtë, prit dal jashtë. Vazhdi. Si po e provoj, e preshe. Jo, Lungo, dëgjoj një sekond. Kur ti biesh, bjeri një herë, bjeri mirë që të thyet. E kupton? Prit E çiko. ke më kollaj. Profesor, prit o burr. Profesor, ti bëj një peshqir te koka? Jo, nuk thyet ashtu. Nuk thyet. Seriozisht, nuk thyet. Për zotin. Mund ta thyj çka. Po jo, re, Lungo, jepi vlla, thyet. Kocka ta thy, kocka, kocka ta thy. E ka bërë në njëri para Po. këtë gjë, e ka bërë në njëri. Po, ore, po, e ka, ka thyer diamanti 20 cop. Ata 200 profesor. O vlla, në Greqi e lunga i thyn për qef. Ore, po, e do be, ti që e ke respektuar e vlla, po, bende, bende nimi Lungo. Ta thyun, Prit çik ta derë, prit. Po, në rregull. Jo, se i bë ky dënim. Edhe atë muhabetin pa mera këto, ja se të bëhet dënimi. Po, thuj topes, mas thyres pjatës, pak Isha kamionin e i ton lungo. Isha. Dhe i ka gjuajtur ai dhe i gjuan Lungo se e suporton. Mirë, sa për t'i dhënë çik kështu të rregull. U çava te dora. E, do e pjata, sa pjata do të ty, hajde, qoje lojën. Hajde një këtu. Luana, qoje një lojën çuna. Do t'i thyj tëra pjatat. Pjatë qelqi. Unë i mbaj dënimet. Nuk jam rrenë, o shok. Jem rregull ti profesor me mua. E bëra copa copa. Ja ku e ke. Copat. Edhe pjatë qelqe e madhe gjigande. Më, më e ke, ja u çava, shikoj, u çava, shikoj. Po, e, po bjeri pjatën, të ja. Pas ka pas një kokë të fortë, atë thashë o Peqins. E, veçin, te godit. Na o Peqins, të thashë e thyem me të parën. Unë s'pash gjë hiç për zotin. Ai e theu bravo, bravo, direktere. O presor, Te goditje. O presor, unë ja futa murit banjos, o presor, unë prisha banjon atij me kokër, ra banjoa, muri, ja futa suvas, ra suvaja, edhe u bë gropa koka vrym. Për zotin, ja e kam plagë, shkoj. Ja futa Shkruaje, banjos, e, u prish shkruaje, suvaja atij, ra suvaja. shkruaje dope në ballë do të vite edhe një avion. Shkruaje dope me atë gjakun. Lese u çava, po shkoj. Ore shkruaje Po, dope gjak. me gjak, e shkruan dot. Dope, dope, qa të quj me unë? Ja, si. Qa të bëj Allah? E, gjëna lunga i mirë shumë. Jo, vesh, po mirë se shaka më dhënë nga Allah. Ore, që një sekondë, e kam unë me video, thot Doku e ka thyer, thot edhe e ka thyer direkt me të parën. E theva copa, u bë copa dëj. Sa shumë se po të bia bash nuk thyet. Nuk po lungo. U çava ky, thot, që qa thot ky Allah? Jo, re, jo, në rregull, valla. Do të shikosh copa ti. Jo, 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 okay. Profesor e theva me të parë, po o ishte. Ore po më dhem që koka këtu balli po. Qa të bëj unë tani? Qa të bëj? Do ta bëj një Tope, tjetër, faleminderit shumë Allah. ta hodhi avionin. Me qa dush ti thy tëra pjatat. Dope e kemi ta Thy dë, po pjatat. dope. Po Lungo, edhe edhe një gjë vlla, kur lozim bashk, ju thoj atyre komentueseve që na shajnë në Aropte, e kupton se unë kush të shan ty këtu në Arop? Prit se do Gjë ta filloj unë Prit ta çik, vetë. opresor. Prit. Do fus moderator, prit, prit. Dëgjoj, unë dakord, tani çuna dhe goca ju që jeni këtu. Kush janë nga familja, Peqinsin, Lungon apo Averin tek live-i te live-i im, ua qifsha robt unë i pari juve, që shani. E filloj unë i pari tek live-i. Moderator, opresor, se nuk i kam parë. Ore prit. O push verdhi, ja ty ti, po moderator, push verdhi, ja ty ti. O push Po verdhi. qalo, Po të bëj moderator. Po I që tërë ta që shajnë U e di unë që nuk shajnë, Po o të dhe çuna. ty buza. Nuk është dopja djalë për të sharë në për komente, se dopja gjuan në gjithë TikTokun. Gjë pa. Pa, më është mbushur koka me qelqe, o çuna. Është mbushur koka me qelqe, Cili është profesori? Mbush koka me qelqe. Po jo, re, dopja është Ja re gjaku, po del gjaku. Të gjithë, ai do gallatë, vllai, ai çfarë do bëjë? Po, Prit cik tani. Shaqa, prit të bëj moderator, opresor, prit bëj moderator. Okej. Mos shani këtu ju e puna, qa keni që shani këtu ju olla, mos shani e çuna. Po ka re çuna ka dhe Pse njerëz shani që njerëzit kuptojnë këtu, gjëra. ne bëj lojë, unë vetë e pranova. O çuna, unë vetë e pranova lojë, qa keni ju olla, unë kështu dua olla. Bëj një bëj një pull me gjak këtu e bëj. Mos shani s'do fus, Jo si Bëj- po e bëra presor që po të kish si e Here vere këtu gishtin e. Dhe që shikojnë njerëzit që si po sa Më kanë ngel copat. çfarë kanë ngel? Ore me shprisë është mbush koka me qelqe të vogla, është mbush koka plotare me qelqe. Na është të bëj qike të. Lu, ha mos pa ka tash. Po pra po për Novruz. Për kokë të plak se ka me qelqe alla. Drejtohem. Sa Petra, s'ka zë. Ka dënimi t'i japësh tjetra. Me gishtin ta lidhë. Ua, hyri qelqja në dorë alla, u çava. U çave shumë? Ai ka kështu do të vëzë? Ore mos shani s'do fu, prit se do i bllokoj të atër. Prit, prit, prit. Prit, o çuna, po shat dhe njëherë këtu tani, unë po e pranoj vetë lojën. Mos shani këtu se do u fut, e futa bllok njerit, ju futa bllok tërve. Prit, prit se po bëj moderator, o push verdh, do bësh moderator ti. Push verdh. Hajde se je moderator ti, bllokoj këta që shajnë. Hajde, gjithë. Prit, hajde, je moderator. Hiqi tërë këta që shajnë, nuk i dua. E, o, Bllokoj tërë, bëni silencio. profe, te heqi vetëm, te heqi të loj vetëm këtë. Po më del gjakar Allah. O, lu- o profe, të loj Po vetëm. çfarë qiro, do do unë se kam mall, unë kam mallin për ty, po për mua mund të pisë mot, kush më shan mua motrën ku ta ket, ua qifsha me stil kanguri. E sa më shajnë mua presor tërë ditën këtu Ah, në njëzim darkë shumë mirë. gjysme TikTok. Tani ça të heq, ore, të lërë vetëm mustaqet kështu, të shkurtra. Po pra, të thash. Ha? Qa të mjapësh? Ore, të, të lesh vetëm mustaqet, kaq. Heqi këto këtej. Mo të shani e çuna, po mo të shani e nuk po shan me njeri jo. Ore, jo, ore, çuna, jo, ore, unë i jap dënime kështu e vëlla për të qeshur, nuk i jap dënime për të për me ofendime me gjëra. Lungo, te mjekra, vë dorë. Hë. Vë dorë te mjekra. Jo, jo, nuk e bëjmë dot, nuk jam për s'jam përgatitur sot, do të jemi përgatitur, ti ke doper, unë s'kam, do të jemi përgatitur. E marr vesh. S'jam përgatitur unë. E Duhet të kemi një njeri këtu që të më gjuaj që kisi e ke ti dopen, kupton? Kena një pemë aty për jashta. Sa të duash ti ka plot. Të hipësh me na një pemë e të hidhesh një nga pema. Hajde, do hidhem nga pema, ço e lojmë. Do hipi lart pemë deri lart. Do hipësh deri lart dhe do hidhesh pastaj. E, po këtë është Do më tek, hipi. Pik. Ë? Dhe si ne kom, o vlla. O çuna, Duan, O jo, jo, se nuk thyet kjo më aq kollaj. çuni çik, o profesor. është pema. O profesor, dëgjoj çik. Dëgjoj çik, o profesor, do të them diçka këtyre ndjekësve këtu. Ta ndjekësit nuk kuptojnë që unë po bëj lojë, kjo është tip shakaje humor dhe nuk ofendojmë as ulim veten si mendoni ju çuna na Pa lini le, rahat, vlla, ç'është. se ne nuk po ti jo jo pritja shpjegoj. Robi ofendohet kur shan nga familja apo kështu se ne bëjmë humore, bëjmë shaka, ju do ta kuptoni që është një gjë që ë, po më del shumë gjak valla. Po lidhe me një gjë, kena një gjë. Ecim, ecim. Kështu që o një njerëz ta lini rahat se kjo nuk ka asgjë të keqe. Unë do rrit të ditë TikTok do bëj dhe unë i lekë çuna se po bëj të tërë. Opinion, ka. Jo, ore, po Se të nxjerr dhe unë i lekë të bëj dhe show. Mos Je dakord ti profesor? Ore jam shumë dakord e vëlla. Mundësisht na bëni na një follow i thoni atyre çunave andeja. Na bëni çik Na një bëni dhe follow, Edhe respekte për të gjithë. na bëni dhe follow Edhe kaq. për të gjithë. Mos na shani çuna. se Tani ne nuk po ofendojmë fitoj e njeri. vëlla, Ne do po bëjmë fitoj gallatë avion. humor. Po humbi do hipi në pemë, do hidhet na pema. Po. Kaq. E, o profe, në lojën tjetër, të bërtasi 20 herë, o ne, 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 ne. Ti të vërtet ti të dero ne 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 ne. O ne, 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 kështu e bën ai, po se e di vete. Na bën një follow të tërë, çuna. Po këtë lojë do i bim pema i dhe ta pema. Këtë Lojën me, tjetër. me pemën është me luan, o vllai. Avioni me lënde. Ore aver, po ti pse Sa ke thonë ju, vlla? Luanë, qa avion thua ti, vlla, 20 euro, ti pi unë pemë për 20 euro, tallesh ti, vlla. Sa është pema, na trego pemën, varet sa e madhe është pema. Pema është gjithë ajo e madhe, re, është gjithë ajo, re. Është palma 100 metra e gjatë, tallesh ti. Dhe jo nga 100 metra. Po i bën do ta tjedhje? Jam palmë. Që një rero. Unë hipi ku duash ti, o profesor. Unë unë jam si maçok. Pa na i trego pemën. S'kot s'kam. Na i trego pemën Po që ta do i. tregoj unë jashtë kur ti do e zgjidhësh ti pemën, zgjidhe ti. Kur të vetja ja O profesor do tiki jashtë janë 100 pemë aty, janë 100 pemë, është full pemë, palma, zgjidhe ti pemën. Po kupton mua, kur Do do e lash të telefonin kjo, aty poshtë, do vesh ti bësh te pema dhe do Do hidhesh. ta lë aty. Po pse të gënjeva ndonjëherë unë deri tani, se mbajta dënimin. Jo, jo, jam rregull ti, thjesht për të qenë korrekt. Ha. Okej. Vazhdojmë. Me luan, hajde që Hajde. po çuna, atë marrim i luan e për për luan. Hajde, çuna, na kapni një luan, na kap- Rrugëve të Europë. Hajde çuna na kap një luan. Unë me- 300 s'foli lojës, 300. Ndihmoni ta Po mos. çuna një gifter 3 me me vdekje. 300 s'foli lojës. Mos rri kot vëlla se i kemi luanin për gjysmë foli lojës. E serioze çështja, atë kam vëlla. Mos i lër ata tu të rrinë aty me 50 Vetëm pikë. me like duhet me Hidhen çika. Sa koma si Nuk ka mos Ecim çik me like, o çuna, ecim Ore, me like, hidhet me çuna, kokë, miliona, shem, me ecim pyll, tërë hidhet bashkë, me o çuna, çfarë ecim doja, tërë bashkë. like të gjithë Ecim tërë bashkë, o çuna. Po çuna një Tek gifter gift për tre, çuna dhe goca, Me tek vdekje, gift për tre. Me vdekje. Tek goditje se. Tek gift për tre, Hajde, loja çuna, është me tërë bashkë, takim ecim, simbolik, ecim, ecim, me ecim, vdekje ecim. ose me thyre këmbësh. Boni pak Ka lart. ka dy tre zë nga Hedhje nga pema. Një gifter 3 çuna. Shupa me Tek gift për tre, çuna për tre, për tre, për tre, për tre. O, tope! Po na i lëvizit ja Po çuna po një gifter 3 më. O, tope! Është lungu. Sa polli. It's në lungua te la pema, hidhet e lungua nga pema. O, tope, garte. O, tope! Ue goditje, na e me i lojë. Çuna shkon me 94 pikë. Çuna na mirë. Qa kera verë? I goditje më po ju tham, ta marrë më po i goditje. Kera verë një goditje. I goditje jashtë zonë. Qa ke mua verë? Mos u mërzit a verë, mos u mërzit, se kështu e ka jeta. Çuna edhe goca, tap, tap, Jo, të jo, gjithë. e jetë që s'është profi ai që gjuhë, është është biri i botës, është Uri është biri i botës me tope, ku di gjë, unë tetë këndore. Se fiksoni se s'është. Eci çik me like, eci me like, çuna, bëni like të tërë, çuna, eci ta kthejmë. Me jetë. Po gjuajta unë vlla është Jemi një Tony my brother. Allah. Edhe s'ka adres Hajde tërë tjetër. bashkë, o çuna. Çuna me thyre na pema. Boni like më po. Sepse Dopja del me fytyrë o vlla, hyn një herë në muaj O për të çuna, gjithë. eci me like, eci më çoni 300, eci. Kena i lule, o çuna. Bashkë, o çuna, eci tërë. O mirakel, o çuna, mistreci. Eci tërë bashkë, o çuna. Jeci me ec. Unë i dorezë, çuna, unë i dorezë. Eci me like, çuna, eci të Unë i tërë. dorezë, vllai. Se kam të vetë tjetër dorezë. Kemi atë ditë. Bëni like sa më shumë, o çuna. Hajde ta çojmë 300, Eci me 400, like, 400. çuna, se kemi tabel. Dorezë tani herë dyshën. Eci me like. Ajo të lungus, kush ka Po, në dorezë? stadion. Goditjen e Për tre çuna. çuna. O lungo, Për tre çuna. lungo, Ke dorezat kotë. o lungo. Eh. Nisu avash avash. Po. E mbaroi loja. Po jare këtu, ja ku e kam pemën jashtë aty. Emi, po jo, mbaroi loja avash avash, nisu. Si po profesori, po nisë O avash, avash. tope. Po çuna herë dy. Dhe profesori do po ai dopja e ka stakuar trurin o Nazar që ti sot do thosh vetëm si bën profesori, si bën profesori, e kupton? E ka stakuar trurin tjatri, që Nazari sot është kot sa për numër. O çuna, fuze i goditje. Lungua sot e ka ditën e dënimeve, O lungu i i i. Peqinsi e ka ngrenjen e kikirikëve, Lungu i luan son. profesori e ka ditën e argëtimit. Kështu që s'ka vlla është herë herë si të bjerë. Çuna shkon për 113 pikë. Eci me çuna. Ecim tërë bashkë, o çuna, Ja ecim e tërë qik bashkë. like të gjithë na hiqet kjo tabela. Ja sot po lungu. Klevisi e ka ditën e shikimit edhe shkuljes së flokut. Sot Klevisi nuk di se sa flok ka shkulur vëlla. E kupton? Sot Hajde tërë bashkë, çuna. Ecim sot tërë bashkë. Klevisi. Çfarë pa ka qenë dita profesor? Këtu Klevis shiko mua, mos shikon a jashtë. Futu këtu dhe bëj dhe like. Futu këtu, mos na shikon a jashtë ne, po futu, bëj edhe tap tap, o djali. Hajde bëj çik tap tap. Ecim, ecim me like, ecim çuna, ecim të bashkë. Ecim, Po të vite po ty. më çoni 1 milion sot, ecim të bashkë. Vete kaveri. Nga vjeri më se ka bë. Po të vete kaverit bëj like. Ecim, ecim. Sigur kishte Çuna, ecim Çfarë të bëj bashkë. nesër? Djali çfarë thonë, po kujdes fundin ju pa lëreni djalit. Djali është në rregull. Lëreni djalin, djali është në avion. Kujdes nga fundi. Rrini gati. Çuna po bëni lak me Ecim, ecim, ecim çuna, ecim e por, ecim të. Rrini gati. Pasën as doreza, as gjë ka. Do. Ja, shik, shik, shik. Po çuna, na quni në gjella. Do në dorezë, më dhe. Ka që ki gjella. Po çuna, quni në gjella. I se rri ka, i ka dërë ta bëj surprizë në fund. Do vi jo atë pse mërzitesh ja. 3 2 1 0 Erdhi lungua Për çfarë tek bëhet kështu, o, pema. Po lungo. U dobe. Shkoj vrit vetën. tash. Lungua duke vrarë veten te pema. Gjuri dhe dali koma dhe Ure, po TikTok, o kinez. Ure, e ke gjë personale ti apo qysh o? E, po me varje, do bëjmë një me varje. Me kokë poshtë. E pa që fonin, doja fonit kjo mëroj. Për sonte, na rrafë dhe mbytë dhe për që. Po qa e thua ti se vetëm kaq, unë ty të rraf deri nesër mëngjes, zolla. Sonte që jeni të fort. E jemi çik të fortë sot. Kemi kapur loto, nuk kemi lozur Napoli si punë e Klevisit. Sonte pas jeni kap. Manchester City një shish. Lungua që i bën Prit, prit haj gur. Ja hon dhe jo vë. e ka domate dhe hurmë dhe. Manchester City 2. Urm, më lunga, qa është? Ha? Urm? Do, domate. o. Urm, o profe, që jo po ka stravet. Hurm, hurm. Të ngrenë që i benën. Ha lungo, ha, ha se na e dobësuar mraf pika. Po privat, po ku të marrë, o vlla, ku të çoj, pa mirë e keti. Tani, sa e lam të pema, sa, sa do hipi? Vlla, do gjesh një pemë, do hipësh një 4 metro të paktën. Jo si i qipë, e bëre dy katë, vlla. Ka tret. Lungo, gjej pemën më të madhe edhe hip. Që të depesh në vend, do lunga, mos kesh probleme. Po gjej një pemë e drito që të ketë dritore. E, poshtë si dhe mu se këtu vritesh, do hipi dhe do zbres. O, o, jo po do vesh deri te pema ta shikosh sa e lartë është. Ore, 4 metra thyen kemën, tallesh ti e, 4 metra janë shumë erë, burr. 3 metro e 80. Ja, po e le këtu telefonin. E, pa lere. Te e lungo hip. Te, edhe i çik kështu që të duket pema, ha. Aty. Aty, ec. Po, ik hip deri në majët. Jo, profe, se na Ore, vdesin prit. lak. Prit të hapim loj, o Lungo. Prit të hapim loj 3 me 1. Prit, prit. Prit të hapim një loj kështu kot që të dukesh më mirë. Pranoj çik te? Prit. Qa pranoj edhe? Ore, hiqeni çik lojën valla. Një sekondë tash, prit. Dale. Ë, Hape këtë kot. Se dukesh më i plot në ekran, e kupton, të shikojnë të gjithë. A, ashtu, rregullohet, a, bravo. Hik tani dhe hip te pema deri atje sipër. He? Qa Hip, bëj? hip te pema tani deri atje sipër Eh? kur të lësho, gjoj sekond. Ti mos u hidh ta pema. Ti Ure, o, jo Lungo, deri, Lungo. ure, jo deri sipër, se është 10 metra ajo, o vlla. Më dëgjoj këtu. Do hipësh te pema, Eh. edhe do do rrëshkasësh kur të zbresësh poshtë pa ndalim që të kapin koqet nëpër ato gungat e pemës. A, jo, jo, e lam do hidhem, e lam do hidhem tani. E E mirë, lam do hidhem. mirë, hip edhe hidhu. O tash, o 2 metra lungo. Kund. As nga vdekja, as nga sherret. E ti keni mirë në kokë juve. Hip, hip. Ku je, ku je Averi? Ore Lungo, mos u talle Lungo, kaq pak hipe tje. Mjalo, Ti të hidhu ore vlla. Ti Po të hip hidhu tash, vlla. hip. Hip tash edhe hidhu. Hip Ore tash edhe hipa hidhu. 4. Ore, ore hipa 4 metra, Jo, o shok 4 jo, jo, metra. jo, jo, Lungo, jo. Shiko Jo, tha kështu- shpema, re, o, O, shiko tha o, o, shpema, Lungo, vlla. dëgjo kështu, kështu kemi klevisin e për të bërë skema. Jo, jo, ti se hidhu, unë djova hidhu. Jo, jo, hip, hip tash, Unë djova pastaj hidhu, më vlla. Jo, jo, hip, hip tash. Për zotin, O, o Lungo, po tani mos... Për ditë lushnje, ua, te live-i, kupton? ore hipa, Bungerër, jo në Ja, Tiranë. ja, nuk që o hipe. profesor hipa, Jo, jo, hipa nuk ishte hip. 4 metra, o profesor. Ore, Ore Lungo, 4 metra, o vlla. 4 metra. Ore unë jam 2 metra unë. O Sa metra je ti? profesor, ti mua. Ha. Jam unë 2 metra, re, hipa 5 metra, vlla. Mirë, Tallesh ti. do, do ta O, bëjmë çika. kështu. O Lungo, ik Ço, hip ço, te... ço, Lungo, ço. Ço. o Lungo, 2 që se- metra jam unë Mirë, hipa terapi, vlla. Lungo, hip Mos te... u tall tani, vlla. Mirë, një sekond, Lungo, hip te pema dhe rrit 2 minuta pas britur. Po unë hipa tani u gërvisha, hajta Se- bëjmë me lojë tjetër, vlla. O nuk e Unë bërë... hipa u gërvisha, vlla. po. Unë u bëra copa, shiko, vlla. Tani pse s'beson ti? Pa dale, pa tregoj krahun. Po unë u gri- u grica këtu, shiko. Hipa 4 metra, o shok. 4 metra. Pse s'beson ti që hipa 4 metra? Po dy jam unë i gjata, vlla. Po beson publik. Ore nuk beson publiku, jo unë Lungo. Do be, shumë Ja, hypi, hypi 5 metra, o brove Ore 5. hipa 4 metra, mor burr. Afërsisht 5 metra. O, o brove, afërsisht Mos i një. 5 metra. Ishin 5 metra thonë këtu, 5 metra vlla. Po. Nuk është e lehtë gjithësh është vlla. Jo, jo, nuk, më, më vërtet hypi, kaq, hypi. E Unë më hipa vllai? lart fare vlla. Jo, hypi, hypi, nuk tallë. Unë thash se të hidhu ti vlla, se unë do kisha ikur me. E, po mos thoshe ti. Ore unë thash hip, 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 hidhu. E po unë dëgjova, unë thash se mos e hidhu, prandaj unë do kisha ikur me. Do, do, do Po bësh- vija do maj bësh. fare. Tani e kena me, me një avion 50 pompa. Me dy aviona 50 pompa. Hajde me një avion 5 6 50 pompa. Hajde, Jo, po, jo. marrim çik vete se. Jo, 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 uj, uj me krip po deshe. Uj me krip, O presor, të kjo çik mua. Tani është ditë e parë, njëre po bëjmë lojra, unë ti bëra të gjitha pjatën ta theva, te pema hipa. Tani ta bëjmë një ta zbucim çik, mos dalësh vetëm ti, ti tosh ti, të të kap dhe unë në në në, në Po do ta kapësh ti, po jo sot, se sot është dita ime, do ta kapësh herën tjetër. Jo, jo. Hajde, me çfarë do e bëjmë? Ja të mbaroj kjo njërë. Ne, unë pasam bon 90 cent, o ti. Me, me ujë me krip, me ujë me krip ta bëjmë. Ol, 90 cent. Tani e çuna do bëni like ju ta çuna 1 milione. Ol, dy orë live Pra e 90 cent. kapi avionin, fikse kapi avionin. Ol, po nuk i as qeni. Peshin. po çuna e bën ne të shkojshme. O, o prove, unë rrezikoj e Luani, 90 cent kam bërë të shqip. Ashtu ka lezet. Pa U unë si me pompa, tope. 50 pompa. E morje, e morje gjata. Ja gjuajti topja. Marim na Indorez, çuna, marim na Indorez, marim na Indorez, se na duhet Dorez, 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 hidhe Dorez TikTok. Bëni like sa më shumë e njerëz. Se do rrim deri nesër Bravo pjesë. TikToku, bravo, bravo, faleminderit o, ti zotëria i TikTokut. Ta qipsha rob të TikTok. Lungo, Hajde, me çfarë do të bëjmë? Çfarë do? me a ke krip? Jo, ujë me krip nuk pi unë, se të bën dëm, nuk e pi. Dakor, Gjej dënim tjetër. do mendohem. Vendëm, kë. E me që shka si pa 5 metra. Ore i pa 6 metra unë o shok. Kjo sa është pema? Ti sa është palma është 15 metra e gjatë o shok. Ta keqe Ore, Lungo, O zotin, po të ore i rrotullohesh, pa 6 metra. ore Lungo, po të rrotullohesh 30 herë aty në bare t'ja bësh a e të rrotullohesh. Kështu. Hajde, hajde. Ose me dorë ke Jo, jo. pema. Jo, jo, prit apo. Po, jo, jo, po, prit, Beqim, prit. do Prit. rrotullohet kështu në bare ai. Jo, jo, jo. Jo, jo, vi ke pema, 50 herë. Eci me lajka cuna. Rreth e qark pemës. Bë më shpejt. Rreth e qark pemës 50 herë. Po, po të vi më Jo, shpejt. pemës e jo, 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 kjo që tha presori, jo, e leret, qëndrona e presorit. Të rrotullohet aty aty shesh në mërdhe ai edhe Nga i avion. Kullise. Po çuna, hajtë shkojmë për regjës. Qa do më gjuash? Qa do më Avion, gjuash? avion, avion, po rrotullisje avion. bare ke. Avion, avion, merr dy aviona si përfundim. Po, tope, po ri njeri, mos gjuaj, Mori ama. lumë Ri. dy aviona se kupton. Po tope, Cuna. po lere një. Me rrokullisje në bar, duke thërritur ose ulëritur, A dhe këte nga lerë ta marrin. jo rreth vetes, jo. Do rrotullohet në bar, në bar, do rrotullohet kështu në bar, siç rrotulloheshim ne kur kemi qenë fëmijë. Do rrotullohet në Hajde bar. tërë me lajke, ecim, ecim, çuna, ecim, ecim, ecim. Ne gift për dy çuna dhe goca doreza nuk kemi, kështu që po po, shtrirë në bar do rrotullohet. Shtrirë në bar do rrotullohet, po. Në pemë, iku ajo e pemës. Ka mundësi 1000 veta zgjuajnë gjë Allah. Jo, dile më një i te gift për dy. Jo, re çuna as like nuk bëni, seriozisht e kemi. jo. Unë i Ecim me lajke, çuna, Po, ecim, po, po. ecim me çuna. Unë nxora lekë të kësaj sot. Shumë mirë, vllai. Të bëfshin mirë, o Napoli, erdhi Napoli njësh. Çuna bëni të gjithë like, sa më shumë like, sa më shumë tap tap. Ecni me lajka, çuna, ecni tërë bashkë. Hajde, çuna. Jo, jo, djali iku doli pozicioni jashtë loje djali. Djali të rrit na shikoj, e përshëndesim djalin nga larg, djali. E jo, çuna, ecim pak me like, o çuna. Ure këta zgjuajnë fare, alla, qa ka likë dhurata tanda? Shkon në fund ke kurorë aty. Like, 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 sa më shumë. Ecim me Ore jeni 700 veta. jo. 2000 pikë do të bëjmë vetëm me 3 pikë. Bjeni ekranit, re, tap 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 gjithë ekranit e shejtan. Komenti Ecim me pi. çuna. Ku na bëli një shofjera, ku çuna, o ma Çuni tri. më gjere, çuna. Unë Po po çasin. Në emër të Aleksit. Po na merrni një lojë. Po mirë e ka kjo, na merrni Po një s'ka lojë. lat për një lojë alla. Edhe çoni çka zemër një pikë atje lart edhe për dy te gift. Ure tiki që këtu se çava pjatën këtu unë alla, s'bën gjithë qelqe alla. U xhada, çuna për dy, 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 për dy. Eci me çuna, eci, eci me lajka tërë. Dhëni Për dy, lajka sa çuna më goca, shumë. për dy, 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 O për çuna, dy. ecim pak për dy, do më kena me rrotullisje tash, o çuna. Për dy çuna dhe goca, për dy. Po pra do bërtas Për ku dy, do për dy, bëdënimin. për dy, për dy, Po gjasin gjasë. Për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, se na iku për dy. As nga sherret. E ti keni mirë në kokë juve. Për dy goditën se iku e dy. Çuna. Gjuni në gjë alla, qa bëni alla. Me trik. Ure po gjuni në gjë. Do na marrin lojën Peqins. Direkt. Unë i kam bërë në onca. O do na marrin lojën. S'ka lidhje. Duhet bëj ladënimin. Foli la lojës. Se do fitoj lungua. E shohun. Tuna dhe goca. Meritojmë, i meritojmë dy aviona lumë. Hajde çuna ta marrim një lojë alla. Çuna, bëjeni pikë goditje për t'i mori. Tap, tap edhe futoni gjithë në lojë, çuna dhe goca. Tap, tap edhe futoni në lojë. O çuna me rrotullisje. Si gjiu Brazili. Tap, tap dhe futoni në lojë. Hajde çuna. E na duhet ndihmë në fund na të gjithë. Eci me lajke, eci, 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 eci. Shik në lojë. Pse çun njeri këtu të ne alla. Marrin në fund. Futoni në lojë, çuna dhe goca. Eci, eci me Varga shtiu lajka. lungo. Çuna pak lojë, çuna. Shtiu lungo se po mbaron loja. Jo, jo, prit. Shtriu se po mbaron loja lungo. Shtriu se erdhi sinjali që e ke të humbur. Shtriu. Ecim çuna. O qera, o çuna. O çuna, futni pak njëri i saj. E, po dhe ajo ndikon. Edhe ajo bën vaki. O çuna, ecim pak, o çuna, bën një snipe më po. Bojnë një snipe në fund, o çuna, bojnë një snipe t'ja marrin këtë lojë. I gjete punë Lukës, po normale, po do po shku të bukur. 30 sekonda të resë. Po gjuni në gjerë, por qa bëhet kështu Allah? Po qa bëhet kështu vërtet e çuna, seriozisht e keni. Ure po gjuni në fund në një avion e çuna. Ka dalë, nga, ka dalë, shishe. Rrok Po çuna, Luisi po na e bleni një lojë Allah. Po e goditje, brezër. Hulli dorezë, duhet, ke dorezë ti? Rrok Ullisu Lungo. Shife e brezër. O Alma. Rekta. Ue dope. Ue brother. O bo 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 qa bëhet kështu valla. Po, më kot llafe. Bravo, bravo. Fulja njoni, o dulla. Qa bëni re, o çuna. Llafe ka, po. Llafe ka, isha e këna morë. Isha. E, mo, e, morëm, qoj aviona. Kartena t'ja morë. Dy aviona, hajde te lungua. U kardera, jeni më të fortit, e ja O dope. Më të fortit. O, Ah, tani ta pi cigare. O 72 shot, do duga gjino, ma Patria vleti mundimi e çuna, ka lezet. O profesor, të sfidoj me 10 me 100 pjata. Nesër, bëu gati, i thyej kokë 100 pjata. Bëu gati, i sfidoj të tërë në TikTok. Ikën dy aviona kotër, po më gjuajti dy aviona dopjo, re, po një e kapi, një se kapi. Dy aviona, profesor. Ore, ja. Direkt dhe gjuaj avionin, po po avionin po. Dy aviona, djali. Po peqici, që të gjuj farat. Po do që që ti bëjmë, më tash, ashtu është loja, s'kemi që i bëjmë tani, tani. O 72 shot, a u Kjo që e pa pritur, U çuna jeni karriera. Kemi që i bëjmë. Berra të gjithë, ja shqipsha jo, të ku kardera. jo, jo, Po do të pëlqen kjo gjuaj. loja mua. Ha? Hugo, dy aviona i fitove. Po, hajde çuna. Mbylli për sonte lymë nesër? E mbyllim edhe unë do vetë dëgjoj avionin. E mbylli për sonte, s'ka që bë. O Lungo, nesër në darkë vllai, do të zim prap, këtu jemi, respekte, vetëm do të them vetëm një gjë. Lungo, unë nuk e vë në diskutim që ti i bën dënimet. Më dëgjoj me kujdes dhe më kupto. Jo. Po. Më dëgjoj mua. Unë vetë Po. personalisht nuk e vë në diskutim që ti i bën dënimet. Por, Por. dënimet duhet i bësh duke i tërhequr vëmendje publikut që këta ta kuptojnë dhe ta shikojnë që ti po e bën dënimin. Dhe ta bësh për Do këta, ta jo bëj për mua. drejt për drejt. Drejt për drejt në live. Tani Po unë pjatën po ta ndal tema me live-in. sekonda unë. Tani Ej. çuna. Ore, po Ja, ti do të pjatën tema duhet me ta sekonda, thyje. Po profe. Po ti pjatën duhet ta thyje kështu. 1 2 Jo, jo, ja futa me të parën unë. Ja futa pa Jo. direkt. Ore Lungo, dëgjoj një sekond. Nuk po them ti bie. Po ta tërhiqje vëmendjen e publikut që ç'a po bën vlla. Ah, po testeti, do të thoshe E ti. po, Ja gjë e, unë. kupt, e kupton. Me fjalë janë gjëra që duhet ta mbash publikun karikuar. Profesor, po i themi publikut, na bëni follow të gjithëve që jeni këtë. Ta bëni follow të tërë dhe jetu me like-a. Hajde ta bëjmë. Edhe tani, Tani. unë po e mbyll, ne po e mbyllim, Lungo Lungo, do vazhdojmë. edhe unë do e mbyll, audiencën do të vi te ti të shikoj aviona, unë do vi të dëgjoj avionin. I duhet tani unë. Nona, nota, Tani do vi unë do ta quaj vlla. Një avion Flamun, një avion Peqinsi, do vi të bëj direkt tani. Rujt zoti krejt. Aty riprit se erdhëm. O, Duheni tani, dua tani unë natën dy shuma. aviona. Por e prit. Hajde. Ah, Duhet me mbyllon të she. Po. Ja, po ri vetëm unë. Po bëj një sën. O çuna! Ecim të tërë me like. Ecim të tërë me like, që do hipi te pema pa avion fare. Gjoni aviona, eci me like çuna, eci me like, jemi 2000 veta, hajde ta shkatrojmë, na bëni dhe follow, na bëni follow të tërë. Ecim, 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 ecim të tërë. Eci me like çuna. Na bëni follow sa më shumë. Jemi në Brazil.